Oj, Kosovo, t'jem lirie, do kun shmije një bajra. U qekeja paska hije, për atë dhe po tërë dhe të gja. Përshëndetje, shikus të ndëruar, iftuar I radhës në ditën festive të 28 nëntorit është Avdi Limaj. Përshëndetje, zotë Limaj, mirë se erdhe në ditën festive në televizionin Malisheva. Përshëndetje dhe juve, mirë se gjeto. Urime, festa e 28 nëntorit. Përshëndetje, gjithashtu dhe juve, urime gjithdo shqiptarit ku do që është. Si e shëni nëntorin tek shqiptarët? Cilë janë perceptimi juj për këtë muje? Nëntorit e shqiptarët është një fest barkumtare, një fest I cilë e bashkërë shqiptarët ku do që janë. Një fest që ku do që janë ndarë në shqiptarët, është një fest kumtare cilë është në rëndë parë para gjithdo feste. Mëjë më tonë shlirë para gjithdo feste që I kanë tjerë shqiptarët, nëse të nëntorin është një ditë, një feste veçantë për barë komit shqiptarë. Një fest e bashkimit, një fest e sakrificave, barë poplit shqiptar në periudhat të ndryshme kohore. Disi, në një farforme, e kom një mendim që në Republikën e Shqipërisë ka qenë zërtar. 28 nëntorit, dita flamurit për faktin që aja Shqipëria lendineze ka qenë në administrativ. Po pjesa tjetër e Shqipërisë, Kosovë, e okupuar, e ka rujtër dhe ka festuar më me fanatizëm ditën e flamurit. Kombëtar. Kombëtar. Sepse jemi kon shtrydhën në gjdo kohë, në gjdo kohë pej përstime të huja, edhe kemi rrujt shumë me fanatizm se Shqipëria. Shqipëria ka qenë një shteti cili ka qenë ilheqën nga shqiptarët edhe ka pas pak ma ndryshë festimin e saj, ndërsa na kemi pas një festim shumë kohë edhe njërat ma të mshefta për regjimev të ndryshme. Mi po prapë se prapë e kemi rrujt me fanatizm. A ka bërë? Që kuha e pushtusit, që tek ne shqiptarët të ngjallë një dashni më të madhe ndaj këtij flamuri, dhe elementi tjetër është që dita flamurit, festimi në një formë ose formën tjetër, e ka ngjallë, e ka mbajtur gjallë idealin adetar deri te liria. Patjetër që po. Dita flamurit është një festë e cila lidhet edhe me festa tjera, si medaljen e UÇK-s për herë të parë, ditëlindja e Mjeshtrit, ka është një festë e cila lidhet emocionisht me komin shqiptar, sidomos me neve që kemi qenë të ndarë padrejtësisht nga okupatorët e ndryshme. Nëntori që nga kuha Skënderbeut, Ismail Qemalit e shumë të tjerë, radhazi, po kulminacionin për ne Kosovë, është dalja Ushtrisë Çlirimtare Kosovës. Datlindja komandantit legendar Adem Jashajt, që dy data të rëndësishme e folë kësaj lufte së të ne egzojmë lirinë. Si eshin e luftën në Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, edhe cili ka qenë motivi, edhe vendimi prej rëzit që Avdi Limaj dhe tjetë ushtar I kësaj lufte. Është një ndër vendimet më të mira të vitet për mu personalisht, dita kërë më kyqë në UÇK. Është një ndër ditët që si kur të kthehen gjithë çdo sen për ditës parë që kom lejë dhe tash, prapë do të shakon në pjesë asajna. Zota kësha në rukur. Qëka ju ka shtu jërë? Ku ka qenë ajo nëzitja? Sepse shpesher ndodhë, jo një shoqëri, jo një personaj, jo një ngjarje, apo t'i qka ndodhë që në rënë në rjedhët e jetës, apo të plasën në një proces? Na si tri kemi ndikit kyqin e sajna shumë të rëndësishme, sepse ne jemi rritë me një frim të së kërësi e cekë edhe ma herët, nga dita e flamurit e shumë data të rëndësishme të komi tonë. Duke morë përësirë si na, sidomos në Malishev në shkollë të mesme, në atë kohë për regjimit për helmimeve të nëzonëzat, që unë më konë pjese asoj generate. Duke konë të shtyjë për një gjdo aspekt si të ri, duke mojtë mësime edhe në përroda, kohët më të vështira, ka artë e një kohë që është do të ndryshojmë I jetën tonë, sepse dhe aty ka qenë shumë e ngarkune për neve, sidomos për gjeneratat e reja që jenë konë gjithë formë diskriminu në gjithë aspekt. Momentin e daljes të UÇK-s, me nëzi kemi pritë, si të bashkan gjitë me radhë të UÇK-s. I kemi bashkan gjitë me gjithë qenjen tonë e që kemi pasë me kollegjitën tonë. Dhe vjen një vendim që Përfundimisht vjen një
që duhet t'ja kthejnë pushën armikës e balt këtë me. Lufta ka shumë situata, ka shumë ngjarje, që ndoshta edhe brenda ditës ndodhin shumë ngjarje. Si me ndjenin e krenarisë, kur triumfon ndaj pushtusit, po me edhe me ndjenin e mosfuqisë së veprurit, apo pamundësisë së arritjes së qëllimit të cilin e caktën një luftëtar liria. A kishë mundur, Avdi, më na tregu, ndë një përjetim të juin personale, gjatë luftës, ndë një ngjarje, ndë një situatë, ndë një kohë të cilin nuk mundni të shkëputni nga ja? Kemi qenë shumë situata të ndryshme gjatë luftës, por situata marona kanë për neve kur familjarët e tonë janë të bunë bëllënisë dhe bëllënisës janë nisë për Shqipëri, me atë pamundësin që na ma te për të bënë nga të kohë, përshka kjo që ndoshtë të s'kishon mujtë me intervenu, po të marë për basë që një intervenimi joni me një grupë të caktunë do të ketë pasoja katastrofale për pollatën i cila ishke me një numër ashtë të madhë në bëllënisë, me pamundësin na për të nërmarë dishka dhe pse ishëm të armatosën atë të vështimë mjë, po me pamundësin për marë një sulmë ose një mbrojtje ndaj popullatës, aja kanë kohë shumë e vështirë për neve. Që kemi përjetu shumë rënd, jo vetëm onë për çdo shtarë që ka qenë ato i rrethit edhe që ka e këpa ato kolonat të mërësisht që janë drejtu për në Shqipëri. Ato kanë qenë kohë shumë të vështira me pamundësi për me vepru. Jo që s'kemi desht, e në kanë rëthonat asisoj që s'kemi mujtë. Me cilat vështërsi? A balafaqu një ushtari Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës gjatë luftës, ku e dim që Kosova ka qenë në administrim tjetër, ku e dim që organizimi ka qenë në boza vullnetare, dhe çdo gjë ka qenë fol humanitetit të njerëzve për me dhuru, vullnetit për me dhuru, për Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Cilat kanë qenë vështërsit e një ushtarë? Vështërsit e nga qenë shumë ndryshme, po vullneti ka qenë maj masi vështërsit. Duke fillu prej momentit shkurjes në Shqipëri për armat tim, duke po men që kemi kalu një kofi aqë shtirë dhe aqë të ronë, po mbitë që ta ka qenë vullneti ajë cili si kemi një ato lodhje, si kemi një ato rëzice, edhe jemi shku, kemi armatosme, jemi këtu i prapë, për me mbrojtë troje tona, për me mbrojtë Kosovën. Ako në gjore, ako prijatimet e cilat, kër ishi një sëtë, nëse nuk do të i kishi qenë, pjesëmarrës i asaj lufte nuk do të kishe besuar, sepse tani gjeneratat po rriten, jenë bo 20, 21 vjeqarë, që shpeshherë, ndoshta Ushtria Çlirimtare e Kosovës nuk është plasu. Prijatimet e ushtarit të rrisë. Shumë vërtet, pa lidhme veç me ato që thash shkurja e furnizimit me armë. Unë në masë e luftës, këmë pasë fatin e këmë vizituat atë pjesë. Sot më njësë në kamë është bukur problem, kotë të lirë, kotë paches. Sot njësë është kamë në ato rrugë, është bukur vështirë. Masë lasë për në atë kohë, kur ka qenë këtë kofini e mineratën, kur ka qenë një forcë aqë që madhe e pushtusit serbë, si do mos i përshëndrunë në zonën e Bashkëtrikut, mi po mbi gjitha ka qenë vëlletjaj, aj që i ka mujtë gjitha ato, jemi shko dhe jemi këthujën. Që sët, ndoshta për dikun do t'jetë një narracion që thëtë si do t'mund të ndodhë, po ka qenë një realitet? Ka qenë një realitet e përjetim personal edhe shumë kolegëve të me që kemi shku, që sot thashë unë e lidhë me ato që e cekë ma herët, të e pa mund që me po bëjke e mundur. Sepse sot që shrevisht të shetë o rrugë për Shtrikut, në kohë të lirë edhe nështë problem të hecër, që mas flasim gjatë kohës dhjetorit të kalësh, në falë të torit, në kohë ka qenë të torë, kërë kemi kaluat bjeshkë, në kohë me shi edhe kohë eftoft, të i kalësh kom, edhe të kthejesh me plët armatim, armatim tonin që kemi morë, po armatim edhe për nevojat e luftës që kemi sjellë në pika tona cilat i kemi luftuun. Është shumë për, është, do është ta për dikunin është e pa arrëqme e apun, mirë po, ka qene arrëqme. Falë vëllënetit të madhë dhjemve që kanë luftu për me orë ditë sotit. Si e vlerësani në përgjësi, luftën e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, me atën që keni lezu, edhe me atën që keni përjetuar, si e gjukoni, si e vlerësani?
21 vite pas. Për në atë kohë, kemi bon aqë sa kemi mujtë. Ndoshta së zëtë di që kishëm do të mujtë me bon ma tepër, edhe po të klejmë i sëtë, sepse ashtë të kanë qenë rëthonat. Të shkojsh ti mersh, ama ti me shpinjë, ndërsa forësa tjera për balë, ti kesh me gjithat alteri të malë, me gjithat të kamionat, ama ti, është më të vërtet e pabesush me sëtë, të ushti del një tengës për para, me një mërtaj, po ato që kanë do. A me ndoni që ka rritur Ushtria Çlirimtare Kosovës, atë cilin e ka pritur luftëtari i lirisë, dhe a me ndoni që është kryer në ku të shkurtër, sepse shpesher din luftra të zgjasin edhe me dekada. Ka qenë, do është ta periudhë i shkurtër, po e mundishme. Sakrifice madhe, kushtet e asaj kohës, cika dhe maherat, forcat e armikut në relacion me neve, mi për atë kohë kemi bon të pa mundërën, dhe falë asaj kohës, sot dhe gëzojmë këtë liri qekim, sot dhe jemë këtu edhe festojmë 28 nëntorin, që një kohë të cekëm më maherat, do shta kemi festu më shetë. Përndetë shumë, Avdi Limaj që ishe pjesë e ditës festive. Shëkos të ndëruar, ishe me Avdi Limaj, ishë luftëtar të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, kur rëfim në gjore krenarie nga lufta çlirimtare.